6 ditë para se të përfundojë afati për regjistrimin e koalicioneve, Sali Berisha po vazhdon negociatat me të gjitha partitë e kampit opozitar për të përcaktuar aleatët me të cilët do të garojë në zgjedhjet e 14 majit. Kryetari i Partisë Lirise, Ilir Meta, preferoi sot të shmang detajet për formulën si do ndërtohet ky bashkëpunim, duke përsëritur se Partia Lirise do të mbështesë kandidatët demokrat që kanë dalë nga procesi primareve për kryetarët e bashkive. Megjithatë, Ilir Meta ka bërë sot publik disa prej emrave që Partia Lirise do të ketë si kandidat për Këshillin Bashkiak të Tiranës. Dhe kjo listë drejtohet nga zonja Silva Caka, një jurist e njohur, një nga drejtuesit kryesorë të Partisë Lirise, ish deputete gjithashtu e njohur, edhe nga disa nga figurat më kryesore të Partisë Lirise, si zoti Endrit Brajmllari. Meta akuzoi edhe kryeministrin Edi Rama si përgjegjës për faktin që Sali Berisha nuk u regjistrua si kryetari i Partisë Demokratike në zgjedhje. Çmendurit e regjimit të Edi Ramës, këto i di çdo qytetar i Shqipërisë, përfshirë socialistët e ndershëm, por i din më mirë të gjithë opozitarët dhe të gjithë demokratët. Pra mënyrën se si ai pengoi regjistrimin e vendimit të gjykatës dhe të gjitha lojrat e drejtanishme. Sipas kodit zgjedhor, nëse disa parti krijojnë koalicion, atëherë ato duhet paraqesin një listë vetme të kandidatëve për këshillat bashkiak, dhe ky detyrim duke supozon një pjesë të mirë të negociatave në kampin opozitar. Një tjetër parashikim që ka kodi zgjedhor është detyrimi që koalicioni të ketë mbështetjen e paaq deputetëve sa ka dhe partia antare. Nëse ky kusht nuk plotësohet, atëherë sipas kodit koalicioni duhet të ketë si mbështetje firmat e 1% të zgjedhësve në çdo bashki. Në situatën kur Partia Lirisë ka 3 deputetë dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut ka 1 deputet, demokratët e drejtuar nga Sali Berisha po punojnë në dy drejtime. E para po nisin procesin për mbledhjen e firmave nga qytetarët për çdo njësi vendore, dhe e dyta po shohin mundësitë që deputetët demokratë mbështesin me firma parti jo parlamentare. Këto dy mekanizma i lejojnë Sali Berishës të ndërtojë një koalicion sa më të gjerë me partitë që janë edhe jashtë parlamentit.